Shikues në ruar mirë mbrëma dhe mirë stakojmë në emisionin e sotëm Kontekst. Shumica veprimeve tona gjatë përsëritjes së shpesht kalojnë në shprehi, e ato mund të jenë të mira, shprehi të dobishme, apo jo të mira, e të padobishme. Për shprehit, për rolin e tyre tek individi dhe në shoqëri, për mënyrën se si funksionojnë ato, a janë të lindur apo të përfituara, do të flasim në emisionin e sotëm Kontekst me tutuarin ton Agron Terziqi. Mirëserdhët. Mirë së gjithë, vëgjim kënaqësi të takojmë sërish. Kënaqësia është e mirë, sigurisht. Atëherë, çfarë është shprehia? Cili është roli i saj? Po, shprehit janë ato të cilat i veprojmë me vetdije dhe pa vetdije, po, në mënyrë automatike, në mënyrë pa u munduar aq shumë, diçka që kemi stërvitur veten dhe kemi bërë shpesh, deri sa i bëjmë gjërat në mënyrën më automatike të mundur. Mm-hmm. Sepse për shumë gjëra, ne kemi nevojë që ta sforcojmë veten. Duhet një farë lloj inkurajimi, duhet një motivim. Ndërsa për ato gjëra të cilat i kemi shprehi, nuk duhet fare motivim, për arsye se ato i bëjmë në mënyrë të natyrshme, si rezultat i përsëritjes, si rezultat i bërjes së tyre shpesh. Prandaj, secili prej nesh ka synime, ka objektiva, dëshiron të arrijë diku, dëshiron të realizoj disa objektiva të tij. Dhe për to na duan disa shprehi pozitive, të cilat na e lehtësojnë rrugtimin ton deri te aty ku synojmë. Po sigurisht se ashtu siç e përmendët edhe ju në hyrje, kemi edhe disa shprehi negative të cilat na tërheqin mbrapa, nuk na lejojnë që të arrijmë te destinacioni jon i dur. Çdo veprim fillimisht ne e dimë se është i vështirë, apo jo? Dhe kërkon atë koncentrimin, fokusimin 100%. Mirë po, trurin nuk ka mundësi që ta mbartë këtë presion për çdo veprim. Mm-hmm. Për këtë arsye, krijon skema, krijon modele, të cilat kalojnë pastaj në shprehi. Mm-hmm. Dhe ka nevojë për çdo veprim të ketë shprehi. Sepse kështu, në çdo vepër të cilën ne e bëjmë, nëse e bëjmë me koncentrimin më të madh, atëherë do të jetë lodhje. Dhe për këtë arsye ne i shohim që nga mëngjesi njerëzit se si e kalojnë ditën e tyre në rutinë. Pra, mëngjesin se e kalojnë, drekën, kohën e pasdites dhe kështu ju kalon një cikël ditor, javor, ndoshta për dikë edhe jeta është e menaxhuar dhe kontrolluar nga shprehit. Prandaj shprehit kanë një rol të rëndësishëm të veçantë në jetën e njerëzit. Padyshim, sigurisht e thatë edhe ju, kur bëjmë diska të reje njerëzit, kur bëjmë diska cilën nuk janë mësuar ta bëjnë zakonisht, stresi dhe emocionet janë shumë më të mëdha, qoftë edhe kur fillojmë një emision të ri, cilin se kemi pasur më parë, emocionet janë të jashtëzakonshme, pastaj javë pas jave shkon duke u normalizuar dhe duke kaluar shprehi. Mund të jetë në çdo gjë tjetër, kur fillojmë një punë të re, në një provim, në një emocionet e fillimit janë shumë më të fuqishme, pastaj shkojmë duke ambientuar ndoshta. Pra, trurit, si organi ma aktiv që është në trupin e njëriut, pra i duhet të kryoj kësi loj kanalet të shprehis në mënyrë që ta ketë më letë funksionimin. Pa, sepse mos jenë ato emocionet e herës jo, pa, gjithmonë prezente, sartë për sëritë të ajve prendë. Gjdo gjë, për shambull, gjatë ati momentit kur gjdo njeri ka fillu të mësot se si të angas makinën, sigurisht se ka qenë proces i vështirë, ose loja e parë, paraqitja e parë, pra stresi, që përma ngarkesa e madhe, e bëjnë që edhe truri mos ta ketë koncentrimin si duhet, sepse shpërqendrohet vëmendja. Ndërsa, gjërat kur kalojnë, shprehi bën në mënyrë automatike. Pa. Dhe tash, madje, pilotët, do thot, kur bëjnë distancat gjata me aeroplan, në shumicën e kohës e vendosin, do thot, në autopilot. Pa. Thjesht, vetëm kur aterojnë dhe kur ngjiten lart, do shta marrin pjesë ata. Pothuajse shumica e rrugtimit shkon me autopilot. Kështu që edhe njerëzit, pra, vetëm e vendosin veten këtu në këtë vetëm atë fillimin. Atë fillimin i japin pa garanci dhe i shese në fillim kanë një entuziazëm, diçka pastaj kalojnë shumë shpejt në këtë rutinë, në këtë shprehi. Pse? Sepse ky fillimi që e përmendet e ka lodhjen, e ka stresin, e ka ngarkesën dhe
kur përfundon pamundur ndoshta ta kemi çdo ditë, çdo javë, çdo është tepër nga ngarkesë, prandaj përsërisim atë veprim. E duke kaluar me mosh, pra njeriu I përton kësaj aventurave të reja dhe dëshiron që të njëjtën rrugë të kaloj gjithmonë, të njëjtin ushqim të haj, nuk dëshiron që të ndryshoj shumë dhe krijon një komoditet. Komoditetin shprehit aktuale, jo ti merr shprehit e reja. Në qartë. Mirë, si funksionojnë shprehit? Po, fillimisht është siç ka thënë njëri prej dietarëve thotë më jap një ide, të jap një veprim. Më jap një veprim të jap një shprehi, më jap një shprehi, të jap një njerëz, më jap një njerëz, të jap një orientim. Do thotë çdo gjë fillon nga një ide, pastaj do thotë vazhdojmë tutje. Fillimisht pra, kjo pjesë është shumë e rëndësishme. Fillimi. Çdo gjë e ka një shenjë, e ka një përkujtues, e ka një ngacmues, e ka diçka që tërheq, që të shtyn. Pra kjo është fillimi. Po. Fillimi është diçka që të ngacmon. Pra thjesht ta tërheq vëmendjen. Dhe fillimi është shumë i rëndësishëm. Qëllimi, synimi, kjo është e para. Pastaj filloj me veprimin. Pra fillimisht joshemi, ngacmohemi, përkujtohemi, na sinjalizon truri ynë që të bëjmë diçka, pastaj kalojmë veprim. Veprimet e shpeshta e kryojnë shprehin, duke që në shoqruara dhe me shpërblim. Po këto tri procese. Procesi par është procesi i ngacmimit, procesi i sinjalizimit, i sugjerimit që të veprash. Pastaj shkon rutina, veprimi, dhe pason shpërblimi. Këtë e kam vrejtë së parit e kafshët. Do thotë kur kafshët kanë qenë para një ekranit televiziv. Dhe kur e kanë prek atë ekranin televiziv, kanë marrë atë ushqimin e tyre të preferuar. Pra, ka qenë ekranin televiziv me ngjyra, si lloj provokimi, si lloj sinjalizimi, si sugjerimi. Ndërsa, kafshët kanë fillu që të veprojnë. Në atë moment kur kanë vepru, veprimet e shpeshta, pas çdo veprimi kanë marrë shpërblimin, ushqimin më të preferuar të tyre. Dhe kjo ka vazhdu. Deri sa, ja kanë largu edhe shpërblimin, prap ka vazhdu në veprim. Tani për të thjeshtzu sa thjesht, duan pirësi, fillimisht pra sinjalizohet nga diçka, që të pi duan, pra nga cmohet diçka, dhe diçka e ndezate, dhe në atë moment kur, për shambull, gjindit në kone pauzës, qëfar të bëj, ose është pak nervoz, ose është i vetmuar, ndihet pak në ankth, ndihet i mërzitur, i pikluar, thjesht ndez një cigare, ose është para kafes, dhe ndërlidhe, bën ndërlidhjen me atë. Dhe në atë moment kur e vepron, thjesht pason shpërblimi, cilë është shpërblimi, ndjesia e relaksit që e ndin pastaj. Dhe kështu pastaj është ky cikli që duhet kuptojmë pra, atë sinjalizimin, veprimin e vazhdueshëm i cili kalon në rutinë dhe shpërblimi. Prandaj me kët metodë edhe kafshët në cirk ushtron, pra përmes veprimit, përmes sinjalizimit dhe përmes shpërblimit në fund, që shpërblim për veprimet e caktuara. Prandaj edhe ky proces vazhdon te njeriu. Në atë moment kur e dim se si funksionon, e kemi më lehtë pastaj të kuptojmë se ekziston një dozë e kontrollit që mund ta kemi brenda nesh. Ndoshta shembulli që e morat me Duan Pirsit ilustron shumë mirë atë vashmërinë, atë shprehit që krijohet, sepse shumë prej Duan Pirsve kur e lën duhanin, pastaj nuk mund të pinë as kafe, sepse kafet i kanë shoqëruar gjithmonë me duhan dhe është kriju pra shprehi, dhe tash nuk munden me pi vetëm kafe pa duhan. Dhe kështu i praktisin gjitha pasaj. Ose i praktisin edhe shoqërinë. Pra, kjo është ai elementi i parë, elementi i sinjalizimit, elementi i provokimit, përkujtuesit. Prandaj, shpeshherë ata cilët e lënë duhanin, ose alkoolin, ose disa vese, kur qëndrojnë shoqërinë e tyre të mëparshme, shumë letë e kanë që t'i kthehen, po. Ati vese.
Dhe kjo është arsyeja pse njeriu kur braktis një shprehje të caktuar, ai braktis edhe shoqërinë. Një prej shkaqeve shpesh njerëzit e braktisin për shembull pirjen e duhanit në haxh. Pse? Sepse ndryshon vendin, ndryshon shoqërinë, ndryshon ambientin dhe ai ambient i ri asgjë nuk ja kujton ambientin e mëparshëm. Pra, shpesh diçka që kanë përkujton është era, aroma, është ngjyra, është vendi, është momenti kur të kujton ty dhe kjo pastaj ose një reklam, del një reklam, dikush duke reklamu, marketing, për ta zëm duan pirin, do shta nuk ju bim qaf aty në cilë pin duan, po marim si shprehje për hapën në shëqrin tonë, thjesht në qofë se del një shtjesht marketing, një reklam, u a kujton, do shta kjo i shtyr në ta që ta kryin atë veprim. Po. Dhe kur jemi të shprehit, sigurisht ato nuk janë vetëm personale, individuale, por kemi edhe shprehit të shoqërisë. Po. Na flisni pak për këta. Po, çdo shoqëri ka disa shprehi të veta, të cilat janë të dukshme. Mm. Dhe për këtë arsye, do të thotë për të çudit një shoqëri e cila në teorinë e saj ka disa vlera sublime, ka disa vlera të mëdha, për shembull vlera fetare. Vlerat e drejtësisë, vlerën që kujdo që i bëhet pa drejtësit ndihmohet, me thonë të vërtetën, mi ndihmua ati i cili ka nevoj, të mos i shre këto vlera përkthyera në jetën e përditshme. Dërsa ka shoqëri tjera të cilat nuk i kanë në aspektin teorik këto vlera, mirë po nuk ka korrupsion, nuk ka manipulime, nuk ka mos respekt ndaj tjetërit, sepse kanë arritë që t'u afusin ato si pjesë të kulturës, pa. Si shprehi. Pra, duke i përsëritur veprat e caktuara kanë kaluar në shprehi. Pra, japonezët, tjerët, disa shoqëri tjera të zot nuk janë shoqëri fetare islame, pa. I kanë këto vlera të përbashkëta të cilat i kanë instaluar përmes funksionimit të shprehive. Ndërsa një shoqëri tjetër duhet pra që ti rikthej këto vlera dhe ti bëj pjesë përbërëse të identitetit të tyre. Për shembull, është shumë e çuditshme me shoqërinë tonë. Shpesh herë të pyesin ka po vjen dhe ku je të shku. Pra, përsëndetje, nuftim ose kudo. Pra, intereson edhe ku do të shkosh pas takimit dhe nga po vjen. Ose të pyet për rrogën, të pyet për gjëra më private që nuk është, domethënë, nuk i takon një shoqërie civilizuar, të emancipuar dhe qytetëruar të bëj pyetje të treve tjetër të pyetë çka po li pra këto. Po, sa do të qëndrosh ose dëshiron ta di mendimin, ta marr mendimin, jo se i duhet atij mendimit, po intereson ti çfarë mendimi ke, majtas apo djatës. Pastaj dëtarët diasporën zakonisht pyetjet e para sa do të qëndrosh. Po sa do të qëndrosh. Gjitha këto thjesht, pra gjërat të cilat janë personale, individuale dëshirojnë që ta kontrollojnë jetën e tjetrit, ta dinë detaje dhe nuk i lejojnë për shembull që njeriu të ketë privatësi, që të ketë gjëra të cilat kanë të bëjë vetëm për veten e tij, pra nuk janë për publik dhe nuk janë etike, tjetër. nuk ka nevojë për këto lloj pyetjesh. Tua bëjmë njerëzve të ngushtojmë ndoshta. Po mirë, vëgim, ne kur shkojmë në një vend tjetër, jashtë vendit ton, fillimisht shikojmë infrastrukturën. Po. Pastaj shikojmë pasertinë e atij vendit. Pastaj shikojmë trafikun. Nëse ka një trafik të rënduar, kaotik, ne fatkeqësisht të ratë shoqëri e konsiderojmë kaotike, apo aty ishte shoqëri kaotike, ose shoqëri e papastër, pse shë rrugës papastërti, letra dhe nuk ka respekt ndaj pastërtisë. Prandaj shumë është e rëndësishme se çfarë identiteti, çfarë pamje, çfarë imazhi jep një shoqëri e caktuar. Pra, kur vjen një huaj dhe komunikacionin në atë vend se si funksionon, ku nuk respektohen zebrat, nuk respektohen semaforët, nuk respektohen do thot ata cilët do thot ecin për trotuar, e kështu me radhë thjesht ai krijon një përshtypje për tërë shoqërinë, edhe pse ishte vetëm një përqindje të vogël të asaj shoqërie, prandaj shprehit e asaj shoqërie ndikojnë edhe te individi. Pra në qoftë se një person i cili ka shprehit të këqija, shkon në një shoqëri ku ka shprehit të mira, edhe ai do të detyrohet që të përmbahet aty rregullave.
dhe e kundërta. Pra, vjen një shoqëri që nuk respekton fare, e shes edhe ai rebelohet edhe ai fillon të sillet nesër mas nesër sikur se ta. Po, a vlen kjo në rastet tona kur njerëzit nga shoqëria jonë shkojnë për të jetuar, për të punuar në shoqëri të ndryshme, perëndimore dhe atje bëhen shumë disiplinuar, arrin shumë, janë shumë të përparuar, por me kthimin e tyre prapë në vendin tonë, në shoqëri, në shprehit e kësaj shoqërie të këtij vendi, sërish rikthehen ata që kanë qenë para se të shkonin, para se të emigronin në vende të tjera. Sepse kjo lidhet me ato që thash, pra, kur vinë këtu, u arikujtan atë të kaluarën, edhe ndërsa kur janë atje, ka shpërblim edhe në dëshkim. Pra, sjellja e mirë shpërblihet, mos sjellja e mirë edhe duhur në bazë të rregullave ndëshkohet dhe me gjoba. Kjo është të dukshme këtu. Jemi duke folur pra për rëndësinë që ka shoqëria. Pra, nëse një shoqëri ka shprehi të mira, atëherë detyrohet edhe individi që t'ju përshtatet atyre. Dhe ti merr ato ti përvetësoj derisa ti bëj kulturë, derisa ti bëj pjesë të identitetit që edhe në qoftë se ndalët rryma dhe semaforët, mirë po pasaj respektojnë radhën e jo, pa. Për shembull se cili nga rend i pari dhe të shkaktoj kaos. Pa dyshim. Mirë, kthejme edhe njerë tek shprehit në aspektin individual, ato personal, çfarë duhet kemi parasysh? Po, duhet kemi parasysh se neve na duhen shprehit e mira për të realizu ëndra tona, synime tona. Sepse një shprehi e mirë mund të na ofrojë neve drejt suksesit. Për shembull, shprehi e respektimit të kohës, që kjo lidhet edhe me personin edhe me shoqëri. Një shoqëri e cila nuk e respekton kohën, nuk mund të konsiderohet shoqëri e emancipuar, e avancuar. Dhe një person i caktuar i cili për shembull nuk e respekton kohën dhe shkon me vonesë në punë çdo ditë, sigurisht se ai do ta humbas punën. Një shprehi negative që nuk mund ta largoj, ka mundësi që e shkatron familjen e tij, pra e humb gruan, ndodh deri te ndarja, deri te divorci, sepse ai ka mundësi që ka shprehje negative mbi gjozin ose alkoolin deri ndehje e kështu me radhë. Prandaj po, kështu që rëndësia e shprehive në jetën tonë personale ka jashtëzakonisht rëndësi. Prandaj personi dhe shoqëria janë të lidhur. Ne po e shohim për shembull ditëve të sotme ku nuk ka qenë pjesë e shprehive tona që të fyhet bashkëbiseduesi, që të ngrihet zëri, po thjesht ju është bërë një pyetje, tjetri është përgjigjur, pasi nëse ka kundërshtu dhe ka ekzistuar një diskutim i mirëfillt dhe ka fituar forca argumentit, jo forca e britjes, e linqimit, e akuzimit, dhe kjo pastaj bët trend, bët pastaj shprehise, kushdo që del në televizor, vend se t'jep shembull, t'jep model, t'jep vlera, për kundrazi, pra nuk jep vlera të tilla. Prandaj, vërtet, çdo gjë lidhet me shprehi. Një veprim i përsëritur shumë herë, kalon në shprehi, dhe në qoftë se arrim ne të identifikojmë cilat janë shprehit tona negative, të cilat na pengojnë në jetë, në mos realizimin e synimeve tona. Pra nëse nuk i kemi shprehi koncentrimin, përqendrimin punë, po të shpërqendruar, dekoncentruar, kjo nuk jep rezultate në punën cilën bë. Pastaj, keq ushqyerje. Nuk është problem një ditë të kesh ushqimin një durë, mirë po, çdo ditë keq ushqyerja, keq menaxhimi i kohës, kaosi i brendshëm. Prandaj rrafshi personal është jashtëzakonisht i lidhur edhe me rrafshin shoqëror. Sigurisht. Përmendët media në rolin se duhet që njerëz model, njerëz të shembuj të jenë aty, të mos kesë përdoret të fusin shprehi përmes gënjeshtrave të ndryshme, por kjo nuk është prezente vetëm në një vend apo në disa vende caktuara, po e shohim madje se edhe në zgjedhjet presidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë thënë gjëra, ndoshta edhe për vetë Kosovën që kemi dalur për një lufte 400 vjeçare që tashmë vetëm këtë vit është ndalur lufta dhe tashmë është vështirë të bindësh popullin amerikan se ne kemi dalë nga lufta para 20 vitesh, jo tash. Pra, e gjitha kjo po bëhet shumë rutinë dhe po bëhet shumë shprehi përmes mediave të instalohet të njerëzit. Po tash absurdi, paradoksi ka filluar që të bëhet
të bëhet standard. Po, se scenarët e ka bërë dikush, e ka kesh përdorur median, dikush e caktuar, por kanë qenë persona caktuar. Po. Kjo vjen nga udhëheqës të shteteve shumë të fuqishme botërore, apo nga politikanë që ofshin opozitar, të udhëheqës të qeverie të shteteve të fuqishme, kjo bëhet shumë e vështirë pastaj për të luftuar. Po përderisa mediat konsiderojnë pushtet i katërt i shoqërive demokratike dhe qëllimi i mediave është ndikimi. Mm-hmm. Kështu që është vërejt se nuk është me rëndësi se çfarë thuash, se thjesht njerëzit nuk kanë mundësi ta vërtetojnë. Sigurisht. Por kush mund ta vërtetojë nga shtetet bashkuara? Kush mund ta vërtetojë? Mirë, po shiqo, njeriu nuk është se paraqitet në Amerikë, tash paraqitet edhe tani, sepse vendi ynë do thot dallohet më shumë pa. Për kaos dhe mos për gjithësi të fjalës se sa vende tjera. Po thjesht prej shoqërive tjera ne do të përfitojmë, do thot për nivelin e tyre profesional, pa. Nivelin e gazetarëve, se si do thot media arrin të përfshi dhe të përcjell ngjarjet e caktuara me saktësi nivelin, por ajo që ka ndodhur do thot ndoshta është përjashtim prej historisë moderne, kështu që është vetëm përjashtim prej rregullave. Nuk është vetëm një nga shembujt që ndodhin sot në shumë vende të botës, jo vetëm ai në Shtetet e Bashkuara, por ndodhin në shumë vende të botës. Shumë media, kjo është shumë media dhe tash rrjetet sociale kanë arritur të kalojnë edhe mediat e caktuara. Shumë vërtet. Po shpeshherë disa kanale në YouTube po i quajnë si mediat e lira, sepse çdo media e caktuar i ka disa rregulla që ju përmbahet, se duhet shkoj, ndërsa tani kanë shumë njerëz emisionet e tyre podcast që flasin, do të thotë çfarë të dojnë dhe kanë ndikim, do të thotë njerëzit besojnë absurditete deri do të thotë ato mendimet konspirative, saqë njëri prej tyre e kanë ndalu atë shumë ka pasues dhe i besojnë, sa që është vërtet për të çudit. Po, sepse në veçanërisht rrjetet sociale mund të thuash çfarë të duash, por njerëzit nga të tjera kontinente apo ne prej këtu nuk mund të vërtetojmë informacione që thuhen për shtetet e tjera, për kontinente, sepse s'kemi mundësi të vërtetojmë ato informacione. Po kjo është domethënë fuqia e medias që mund ta baltosë këtë, ta djallëzoj këtë dhe të paraqesë mirë, po gjithmonë e vërteta e ka shijen e saj, e ka dukjen e saj që mund ta dallojnë ata zotët e mendjes. Mirë, këtu do të bëjmë një shkputje të shkurtër, të nderuar televizionistë, ndërroni me ne, do të rikthehemi pas pak çastësh. Atëherë të dashur televizionistë, u rikthyem në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit Kontekst. Jemi duke folur për shprehit. A ka shprehit të lindur apo të gjitha ato janë të përfituara nga veprimet tona që i përsërisim shpesh? Shumica janë ashtu siç thatë, pra të përsëritura dhe të përfituara. Po, mirë, po ka diçka që është edhe e natyrshme. Po, se ka diçka që e mësojmë shumë shpejt dhe ka diçka që duhet shumë punë dhe shumë ushtrime për ta perfeksionuar. Ka diçka që kemi shumë prirje. Po. Prirje për to dhe ashtu siç thatë, pra me një lehtësi jashtëzakonisht të madhe e zotrojmë. Po, forse i lindur po, ta bëra. Po, derisa dikush pra duhet t'ia imponoj vetes, mundohet me lloj-lloj metodash, ndoshta ta mashtroj veten se po e dëshiron një veprim të caktuar përderisa disa njeriu i merr të natyrshme. Pra dikush për nga natyra është i qetë. Ndërsa dikush do ta përfitoj këtë cilësi që të jetë i qetë, sepse për pak gjëra ai do të thotë del nga vetja, nervozohet, fillon të shajë, të mallkoj e kështu me radhë. Prandaj edhe shumë interesant kur një prej delegacioneve që kanë ardhur të i dërguar i Zotit i ka lënë përshtypje një person, cilët i ka thonë se ti i kje dy cilësi. Po. U thonë atë urtësin, atë butësin, dhe je edhe maturi. Mm-hmm. Pra, butësia dhe maturia të ty vrehen qartë. Dhe thotë, e pytë dërguarin, thotë, a i kam këto nga natyra ime, apo i kam përfituar? Po. Thotë, këto i kje nga natyra. Pra, janë të lindura. Janë të lindura, dikush është për nga natyra ti i matur, nuk ngutë, dikush është i ngutshëm dhe shpesher, e din se e ka këtë cilësi negative, ka këtë shprehi. Dhe mundohet të ndryshoj për smundet. Dhe i thotë, ndoshta edhe shoku ti, shqyqon nëse, shese po e të praj, atër ndërhy, ndalën të mos më le që të vepraj. Prandaj,
shumica prej veprimeve tona, shprehive tona, I përfitojmë gjatë jetës sonë, disa veprime cilat I bëjmë, kemi benefit. Pra kemi e marim një shpërblim caktuar. Kjo është arsyeja pse njëri ju vazhdon në veprime negative, sepse ka një farloj benefiti. E ka një benefit me qenë nervos, me qenë një acaruar. Pse? Gjithë njerëzit ja lëshojnë rrugën. Po. Dhe fjala tim bëhet përfundimtare. Dhe shfryhet në një farë mënyre. Ai qetësohet, nxjerr tërm lefin që ka dhe të tjerë thonë le mos e nervozo, shko sipas mendimit të tij sepse ky pastaj del nga vetja dhe e sheh se ka një farë shpërblimi, ka një farë benefiti. Sigurisht ai I cili pra arsyetohet me gjendjen e vet depresive, se nuk mund të veproj, pra merë një verë shpërblimi, sepse nuk lodhët, po, nuk lodhët, të tjerët punojnë për të, pra ndaj, ka përmendë, do në thotë, Selman el-Farisiu, zotë qofti knaqër me të, një fjallë, kur thotë, a I cili bën sabër, zotë I ashton sabërin. Pra njëriu I cili dëshiron diçka, ka mundësi që ta stërvit vetën dhe ta përfitoj atë. Thjesht me përsëritje, me veprime të caktuara. Për shembull dikush I cili është I pjacaruar, kështu, thjesht I themi, a ka mundësi për 30 ditë që mos bësh nervoz. Pavarësisht kush të provokon, të shon, ta bën me bëri, dikon ta zë parkingun, ta bën me drita ose çfarë do të qoftë provokimi, dhe me I pa benefitet, se cilat janë benefitet e mos reagimit. E shesë se pas ka mundësi, mos me reagu, pra në dorën e ti është, këtu do të njeriu, kur fletë të qështjet e shprehis, të shonë ndikimin e vetë, sepse shpesher njeriu arsyetohet se këto I kam të lindura, kështu jam unë, do të më pranosh, e nuk e din se ka pas pra një periudh e caktuar që këto shprehi se rezultati përsëritjes, i rutinës, janë bërë pjesë përbërëse e identitetit e ti, e pastaj kjo arsyetohet ose paraqitet si i pashpresë se ka mundësi që ndryshoj. Po, e thatë se dikush zjedh vetë që të viktimizohet, ma dje edhe shumë hulumtime shkencore vërtetojnë këtë se njerëzit që mund goditen nga depresioni është një kohë e caktuar sa I duhet një njeriu për ta përjetu, për të dalë nga ajo goditje, nga ajo gjendje e rëndë shpirtërore që mund ndodhet nga depresioni. Çdo minutë I shpenzuar në depresion pas asaj periudhe, llogaritet se ai person ka zgjedhur me vetë dëshirë të qëndrojë në depresion në atë gjendje të rëndë shpirtërore. Pra nuk është se nuk mund të dalë, por vetë dëshiron të qëndrojë aty. Po emocionet nuk zgjasin për herë. Po sigurisht. Pra emocionet janë momentale, dhe s'ka mundësi ato të zgjasin me ditë, me javë, me muaj, me vite kështu. Vetëm nëse njeriu vetë pra përzgjedh është sikur se një mbështjellës me cilën mbështjellet dhe kështu ai futet në atë zonën e vet ku dëshiron të ashtu siç thotë aty të viktimizohet dhe të arsyetoj mosveprimin ose veprimin e tij. Mirë, kur jemi të shprehit, a janë të prirur njerëzit që më shumë të përfitojnë shprehit të këqija sesa të mira? Sepse është shumë e vështirë të fitojmë shprehi të mira, pozitive, dhe është shumë e lehtë të bijem dhe të jepemi të krijojmë shprehi negative për të bërë veprime jo të mira. Po, më I shishëm është hamburgeri se sa brokulli, edhe sheqeri se diçka tjetër e shëndetshme. Kështu është njeriu, thjesht, për gjërat të mira të caktuara duhet dietë. Pra, në qoftë se dy të sëmurë, vinë para një mjeku, dhe mjeku, ati I cili dëshiron të shërohet, I jep një manual se qëfar duhet hajtë, do shta për 3 muaj, 6 muaj, duhet ju largohet sheqernave, yndyrnave, dhe thjesht, ka një regjim në ushqim. Dërsa ai I cili nuk dëshiron të shërohet, I thot, okej, ti në regull, ti, ha qëfar të duash. Pra për ty nuk ka limite. Për njerës të saktuar, pra ka limite, ka shprehi pozitive, shprehi të cilat kanë edhe një farë dhimbje,
sepse do ta kundërshtoj egon, do ta kundërshtoj qefin, sepse vet uni njeriu dëshiron gjëra të lehta, të shpejta, ngadalshme, pa mund, pa lodhje, të zgjas kohën e pushimit, të xhumit. E kështu me radhë, kjo është natyra e njeriu. Ndërsa shpeshherë këto shprehje pozitive është si të notosh në anën e kundërt të rrjedhjes së lumit. Po edhe mëkatet, edhe gjitha këto e kanë një lloj ëmbëlsirë. Mm-hmm. Në fillim, siç kemi thënë. Po pastaj kanë një farë lloj shpërblimi që e marrin, pra lirohet një lloj adrenaline te ata, si ata të cilët luajnë bigjoz ose pin alkool ose diçka. Po ndjen mirë ose këta që përdorin lëndë narkotike, e kanë ndjesi, po efektet anësore janë të mëdhaja, pra shkatrojnë trurin e tyre, shkatrojnë shëndetin e tyre. Pra, shprehjet e gabuara, njeriu jo vetëm që humb familjen, humb punën, po humb edhe shëndetin. Pra, keq ushqyerja, konsumimi i lëndëve narkotike, pijeve alkoolike, gjitha këto shkatrojnë shëndetin e njeriu, mendjen e njeriu. Prandaj, ashtu siç thatë, vërtet shprehjet negative zën vend shumë shpejt se sa ato pozitive të cilat kërkohet kohë. Sigurisht. Dhe për të krijuar shprehje pozitive, pra padyshim që kërkohet mund madje edhe për gjëra të cilat janë zbavitse, siç është sporti, për të krijuar ato aftësitë dhe shprehjet e duhura për të marrë me aktivitete sportive, të cilat për shumë njerëz janë profesion dhe janë përfitim edhe në aspektin material, por megjithatë bëjnë një jetë të vështirë me shumë disiplinë, me ushqim, me regjim strikt të ushqimit, me fjetje, me orë të caktuara se sa duhet fjetur, numrin ditor të ushtrimeve, kështu me radhë. Pra është një lloj ushtrie në vetë, dhe edhe për këto gjëra të cilat për shumë njerëz llogariten zbavitse, edhe për to duhet një mund jashtëzakonisht i madh për të fituar ato shprehite e nevojshme dhe aftësitë duhura për të marrë me sport në shkollë. Shumë sakt, dhe vendi ndoshta ku më së shumti krijon shprehje të reja dhe largon shprehje negative është ushtria. Po. Pra ushtria me regjimin e vet i përgatit ushtarët që në gjysmë të natës të jenë gjendje të luftojnë. Po. Pra jo vetëm të zgjohen ose diçka, po thjesht të jenë gjendje gatishmërie për të mbrojtur vendin, veten dhe për të ballafaquar me armikun. Dhe shpeshherë, domthonë ne kemi pas rastin të bëjmë ushtri, po kemi pa nuk e kemi obligim shërbimin ushtarak. E kemi pa, domthonë në dokumentar ose në filma se çfarë sjellje brutale kanë, pra vetëm vetëm që për t'ju futë shprehin e seriozitetit, pra të shpejtësisë. Dhe aty ndryshojnë. Ata të cilët kanë bërë ushtrinë në të kaluarën, në Jugosllavi, tregojnë se si njerëzit kanë ndryshuar, do thotë, se rezultati i regjimit ushtarak, të ushtrimeve të cilët kanë pas, pra kanë ndryshuar fiziku i tyre dhe përgjegjësia ndaj pastërtisë, ndaj rendit të rregullit e kështu me radhë. Prandaj edhe njerëzit kanë problem, pra me fitness, me gym, kur fillojnë kanë problem që të vazhdojnë. Po, shumë e vërtetë. Dhe të ishe edhe ofertat, një muaj është 30 euro, 6 muaj është 70 euro, ose 100 euro, ose një vit është 100 euro. Sepse të gjithë të shkojnë vetëm muajin e parë, dhe të pak të janë ata të cilët do ju bëtë kjo pjesë përbërëse, shprehi, sepse ka dhimbje, është kundër dëshirës së njeriu. Egos, po, sigurisht. Egos, prandaj, pra, vërtet, ata të cilët janë shembull dhe model në krijimin e shprehjeve pozitive janë shpesh sportistët. Që ne cilët i shohim shumë sportistë, cilët janë të suksesshëm, ata nuk kanë arritë suksesin e tyre thjesht duke ndajtur. Po, apo vetëm me talentin e tyre. Vetëm me talentin, po thjesht kanë me 1000 orë, 10000, me 10000 orë, 20000 orë duke çfarë? Duke goditur vetëm topin, pra. Në vërtet. Ose duke goditur vetëm atë thesin e boksit, po, ose atë basketin e kështu me radhë. Pra, është një veprim i vazhdueshëm deri kalon në atë zotrim, pra, derisa konsiderohet master. Po, sigurisht, edhe në sportin e ping-pongut me cilin jam marr, ka pas një definicion që për të përvetësuar një element caktuar të atij sporti, është dashur ta praktikosh atë element për rrëth 20.000 herë, ndoshta minimumi ka qenë ajo. Për ta mësu, për ta përvecuat element caktuar. Dhe tash neurologët, pra,
kur bëjnë skanimin e trurit, shojnë vija caktuara të veprimet që I bën njeriu. Dhe prandaj është edhe debati se a ka mundësi që ato vija të zhduken apo duhet bër vija të reja, sepse kështu funksionon, po këtu funksionon truri që përmes këtyre shprehjeve që njeriu thjesht ti bëj gjërat më me shpejtësi dhe me efikasitet dhe për këtë arsye pra e kanë pa rolin e stërvitjes. Ne mendojmë se ekipet më të mira ato nuk stërviten, po ekipet e mira stërviten 2 herë në ditë. Edhe nga 3 orë më pakta. Dhe përveç stërvitjeve trupore ka edhe stërvitje psikologjike, ballafaqimin me dështimin, presionin që kanë nga publiku, nga fanela që bartin, finalet, humbja penaltis, që varet pra humbja ose fitoria e lojës nga një goditje, pra një presion jashtëzakonisht I madh që ajo një lloj ushtrie në vetë për ato tregimet e jashtëzakonshme që kemi dëgjuar nga gjenerata e kaluar, nga prindrit tanë që kanë shërbyer, që kanë kryer shërbimin ushtarak në kohën e regjimit jugoslav sigurisht, të cilët zakonisht e përshkruajnë ushtrinë si një kudo qoftë njerëzit që kanë kryer shërbimin ushtarak e cilësojnë si një mësim jetësor, si një shkollë jetësore. Për shkak të disiplinës dhe shprehive që krijojnë. Po, deklarojnë thonë, unë I pastroj këpucët prej asaj kohë. Pra, do të thonë vet këpucët ose korosjen e rrobave dhe shumë veti pra shprehi prej atij momenti disa shprehi personale, aty ka formuar dhe ka vazhduar. Po, kujtohet ushtria për të bërë disa veprime nga më të thjeshta, ndoshta për të mësuar. Po tash këtu është ndryshimi. A dëshirojmë që ne të shkojmë diku dhe Po, presioni e forca, po, apo të ndryshojmë ne me vetëdi. Qëllimi është që njeriu të ketë vetëdi, vëmendje dhe të ditë cilat janë ato shprehi të mira, të cilat më duhen mua që të realizoj synimet e mia, se më duhet 1 deri në 10 shprehi dhe duhet pra pata dëshira apo nuk pata, më duhet dhe duhet ti kem ti zotroj ato. Dhe disa shprehi negative të cilat më pengojnë mua që të realizoj. Pra nëse telefoni tash është bë smundje, besoj tash ka kalu, po varsi smundje, telefoni, rrjetet sociale që e largojnë njeriu nga çfarë do pune interesante. Dhe pra vendosen rregulla kur të shikon emailet dhe të rejat në telefon dhe kaq me gjysore 45 minuta e jo çdo gjysore të klikosh lajme, të rejat, kush ka shkru, kush ka reagu, sepse nuk ka mundësi asnjë punë të bëhet siç duhet, qoftë rregullime të jashtëzakonisht të mëdha. Mirë, kur jemi te shprehit, a ndikojnë ato, a kanë rol ato edhe në adhurime, a kanë të bëjnë shprehit edhe me adhurimet, edhe me rolin tonë, edhe me jetën tonë në adhurimet e përditshme? Po, shiqo, përderisa i dërguari i Zotit, po që edhe lavdrimi i tij qoftë për të, thotë që aplikimin, praktikimin e namazit do të filloj fëmija prej moshës 7 vjeçare. Sigurisht ai nuk din atë moshë se çfarë është obligimi, rëndësia, se shtyllë fesë, domethënia. Po thjesht nuk ka shumë vetëdijshëm, nuk është se e kupton asnjë rëndësi. Jo, nuk e kupton. Pra, edhe kur gëzohen të tjerët, ja pra çfarë veprime po bën, ai thjesht është duke imitu, se nuk e din se ka vetdijen e lartë rreth obligimit edhe veprimit cilin është duke bërë. Por e bën shprehi, pra. Po bën shprehi, pra. Prej moshës 7 deri në 10 vjet, 11 vjet, 3-4 vjet është veprimi I kaluar në shprehi. Dhe për këtë arsye përdoret shpërblimi. Pas çdo falje, pra, pas çdo agjerimi ose diçka vepre të mirë, shpërblet fëmia. Thjesht, pra fillojmë me gjëra të cilat përkujtojnë, pra sejadja, ezani, shikimi prindërve se si po e bëj namazin, deri sa bët shprehi. Në atë moment kur bët shprehi, e aty të pastaj du të kaloj në përkushtim, në koncentrim, përqendrim, në përjetim të adhurimit. E nuk du të kaloj në shprehi në rutin. Pa. Këtu është dallimi, do thotë se të disa kalon adhurimin në rutin, pa shpirë, po bët adet, bët zakon, pa e kuptu rëndësi, pa e përjetu se dhe
thjesht ot nuk po e ndi, po po e bëj se po, e bën gjithë familja. Po gjithë familja është kështu, është gjithë familja ime, nuk është se kuptoj, nuk është se përjetoj, por gjithmonë familja ime ka vepruar kështu dhe e bën si si lloj adeti, ndoshta jo me vedi, jo me përkushtim, jo me bindje ndoshta. E tash kur shkon nëse i bën të shkojnë në një vend jo shumicë muslimanë, në vend perëndimor dhe shoh që askush nuk falet, e praktikisë edhe ai, sepse është shprehi, është adet, zakon, mirë po, nuk ka asgjë që ja provokon, pra e përkujton, ja kujton në namazin, e zani nuk ndihet, nuk falet askush, shpërblem nuk ka, sepse ai nuk e bën atë me përkushtim, me përqendrim, sepse kure kryen si që duhet, e ndjen atë ëmbëlsin e besimit. Pra ndaj, fillimi shkon derisa të bëhet shprehi. Fillim duhet të jetë shprehi. Po duhet të jetë shprehi sepse kështu fillon. Po. Në fëmijëri, derisa të bëhet pjesë përbërëse e identitetit, që mos ta lësh kurrë. E pastaj duhet adetet, zakonet shndrohen në adhurime e jo adhurimet të bëhen rutinë edhe sa për sy e faqe. Sa për sy e faqe. Pra atëherë të kërkohet ajo bindja, ajo vedia e plot se çfarë po veprojmë. Po, kjo është arsyeja pse veprimet e njëjta do të bën shpesh. Pa. Pra, namazi do të falet 5 ditë me përsëritje. Çdo ditë, xumaja, çdo javë, agjerimi, çdo vit, zeqati, haxhi, gjitha këto pra derisa të bën shprehi, pjesë përbërëse duke ditur kuptimin, domethënien, rëndësinë dhe vazhdimisht të shpërkujtim, vazhdimisht të kujton për rëndësinë, për obligimin, për rolin. Pa. Jo thjesht një herë dhe të mos të bësh llogari vetes për veprat, për obligimet që ati banë. Edhe këtu ka një urësi, pra qëllimi i fillimit të adhurimeve të caktuara si namazi, që nga fëmiria, nga mosha 7 apo nga 10 vjeçare, si pas urdrave profetik, pra ka një urësi për të krijuar shprehit e këfmijet, sepse shpesher dëgjojmë zëra që unë nuk pua mësoj fëmijive praktikimin e fesë, por kur të rriten ata, kur të bëhen të vetëdijshëm, të pjekur, kur ata të mund të vendosin për vetën e tyre, atëherë do të ua mësoj. Por në atë kohë pastaj është vështirë të krijon më shprehit. Po, se do të thotë truri përderi sa është sa më i vogël, ka të neuroplasticitetin që shprehit i merë më letë. Më letë, sigur. Sa më vonë, asë më vështirë. Sa më vonë, të fillon më vështirë. Pra, në moshën 18 vjeqarë, 20 vjeqarë, asë mund të ndikosh, sepse është shumë vështirë. Pra, ndaj, edhe i dërguar i Zotit, ka bë me dije se veprat më të mira janë ato cilat bëhen shpesh, janë të vazhdueshme. Jo njëherë. Pra, është më mirë që çdo ditë t'ja pash lëmosh, të ndihmosh dikujt me 1 euro, apo thjesht me një herë t'ja apo dikujt 20 euro ose 50 euro. Pra është diçka që duhet bëhet vazhdimisht. Pra vazhdimisht si edhe këtu që të krijohet një shprehje pozitive, një shprehje mirë. Dhe kët e ka lavdëruar edhe Zoti dhe i dërguari i Tij, madje nëse dikush adhurimet, pra i ka shprehje të vazhdueshme, e ka kohën kur lexon Kur'an, bën lutje të caktuara dhe rezultat i sëmundjes. Nuk ka mundësi ti bëj ato, ose të udhëtimit, pra i prishet orari për arsye të caktuara, ati i shkruhen sevapet, shpërblimet një lloj, sikurse ka qenë të kaluar duke i bërë, sepse janë pjesë përbërëse, pra janë shprehi në kuptimin pozitiv, pra jo në atë kuptimin e rutinës dhe pa vedijes, pa vëmendjes. Për ta arsye edhe i dëgjojnë të moshuarit që edhe pse janë të liruar prej disa obligimeve, ndoshta ata sërish vazhdojnë të agjerojnë apo të bëjnë vepra të caktuara sipas fesë, për shkak se është krijuar si shprehi dhe nuk mund t'i lënë ato. Edhe kur janë të liruar prej asaj pozicioni. Shumë i përmendet plesht edhe dietar caktuar thotë, 20 vite e kam luftuar egon time që të falem natën. Pastaj 20 vite të tjera jam kënaqur. Doon 20 vite të kam shiu dhe pastaj unë jem ka zgju, është koha tani për të kryer një adhurim të tillë. Pra thjesht, ky ka arritë që bizotroi unën e tij dhe kjo shprehi të instalohet dhe të bëhet pjesë përbërëse identitetit të njeriut përmes këtyre shprehjeve të mira. Po, dhe si të krijojmë shprehi të reja pozitive, të dobishme për neve, padyshim? Fillimisht duhet të dim shkakun, arsyen, përkujtuesin, atë sugjeruesin kryesor. Dhe qëllimin kryesor për çdo shprehi dëshiroj të dobësohem. Cili është benefiti? Pra do të dukem mirë, do të jem më i shëndetshëm e kështu. Do filloj që të falem, të agjeroj. Cili është veprave të mira? Cili është benefiti? Benefiti është gjeneti, qëllimi është me qenë më afër për Zot. Pra çdo gjë fillon me qëllimin, arsyen, ajo që të shtyn.
dhe kur e ke qartë, pastaj shkon te veprimi. Veprimi bëhet në mënyrë të vazhdueshme derisa të bëhet rutinë. Dhe pastaj duhet të pasoj shpërblimi. Pra, ai i cili dëshiron që të stërvitet, pra në fund do ta shpërblej veten e tij, sepse kështu e don kjo pjesa jonë trupore, e dëshiron shpërblimin. Disa shpërblime janë emocionale, përjeton, pra çdo sukses të vogël ne ndihemi mirë. Pra është një farë satisfakcion, nëse arrim ta shpërblejmë veten në mënyrë materiale, me një ushqim të mirë, me një orë, me rroba të mira, pra këtë e përdorim edhe ne për fëmijët tanë. Pra nëse mëson, ke diçka, pastaj shkon shpërblimi dhe ai e lidh. Pse punën të cilën e bëjmë ne shpesh është e rëndë, e padëshirueshme. Por kur e mendon arsyen, është se unë jam krye familjar dhe kam obligim që të siguroj ushqim për familjen. Pra ky është qëllimi. Pastaj veprimi, pastaj shpërblimi. Në fund është paga që e arsyeton ato. Pastaj sa më i lartë është shpërblimi, dhimbja, përjetimi, puna bëhet më e lehtë veprimi. Prandaj nëse kemi mundësi që ta manipulojmë thojza veten tonë me shpërblime të shumta edhe me qëllimin sa më i lartë që është. Pra nëse është qëllimi i lartë, dëshiroj të dal nga varfëria që mos duaj në familja ime, dëshiroj që të ndihmoj shoqërisë, komunitetit. Kemi të pavarur, mos jemi të varur nga familjarë të tjerë, na mbajnë financiarisht. Edhe shoqëri, pra, ata të cilët janë heroj dhe shpërblimin ai nuk e pret prej tjerëve, po thjesht shpërblimi ose është material ose është i paramenduar. Prandaj çdo vepër e madhe që ka nxit Zoti Gjelishan që të veprojë dhe i dërguar i tij në fund përmendet të shpërblimi. Mm-hmm. Pra, kush beson Zotin, ditën e gjykimit, shpërblimi është gjeneti, dihen gjërat, pse po bën, pra do të ketë një shpërblim të përhershëm, përmendet të shpërblimi. Pra ndaj, synimi sa më i lartë është, qëllimi, arsyja sa më e fort është, veprimi, kore ndërlidhe dhe me shpërblimin, të gjitha këto e bëjnë që të krijohet një shprehje caktuar. Andaj, ti definojmë cilat janë shprehjet tona negative, sepse edhe ato kanë një farë lloj benefiti. Edhe kur luan video game, domethënë kë 2 orë, 3 orë, 4 orë, ndjen një farë lloj relaksis. Mirpo, kjo është i gabuar ose nuk është i dur, po duhet zaventsohet me diçka tjetër, pra, me një shpërblim tjetër. Pra, nëse punon 4 orë në profesion tëndin shtesë, do të shpërblesh me para, do të kesh një shpërblim tjetër caktuar, ose me adhurime, ose me bëmirësi, ose çka do të qoftë. Pra, thjesht edhe shpërblimet duhet të jenë sa më reale, sa më kuptim plota. Atëherë këtu arritëm në fund, faleminderit që ishim me ne. Ju faleminderit juve, ishte kënaqësi. Mësi, është e jona pa dyshim. Atëherë në dashur të leshkuas të përmbyllën e emisionës sonë të më kontekst, dhe rejava në arshme, miru pafshim. Thank you.